Edhe pse të gjitha partitë opozitare i thanë njoftesa së Ministrisë së Drejtësisë për grupet e punës që të duhet të punojnë në hartimin e ndryshimeve kushtetuese, kryeministri thotë se pavarësisht të gjitha rrethanave politike, ata janë të vendosur që të iniciojnë procedurën në kuvend. Për mua ishte e pritur se cilat parti do të marrin pjesë dhe cilat parti jo në grupin e punës të formuar nga Ministria e Drejtësisë. Procesi do të fillojë, unë fash se do të fillojë. Ky proces nuk mund të jetë pengë i një personi. Partitë opozitare njoftuan se nuk do të marrin pjesë në grupet e punës për ndryshimet kushtetuese. VMRO do përmendja propozon modelin kroat dhe shprehet e bindur se nuk do të ketë ndryshime kushtetuese në këtë përbërje parlamentare. Alternativa dhe Lidhja Demokratike gjithashtu kanë refuzuar të nominojnë përfaqësues. Për hapjen e kushtetutës, në kuvend të domosdoshme janë 80 votat e deputetëve.